Fillimisht mund të ndodhë që Vučić nuk do të pranoj atë që mund të propozohet. Do të thotë çështja kryesore është implementimi i marrëveshjeve që janë nënshkruar më herët dhe sigurisht që Albin Kurti nuk do të pranoj diçka të tillë të nënshkruhet për shumë arsye, por një arsye po ju them çështje shumë problemi të madh juridik. Fatkeqësisht është nënshkruar marrëveshja e asociacionit edhe në vitin 2013 dhe në vitin 2015 kur kishim kryeministra të tjerë. Dhe fatkesia e tjetër është që Parlamenti Kosovës e ka aprovuar këtë marrëveshje vitit 2015, mirë po fatmirësisht kjo doli në kundërshtim me kushtetutën e Republikës Kosovës, sepse ishte njëra prej kërkesave që ky statut të dërgohet në gjykatën tonë kushtetuese. Dhe gjykata jonë kushtetuese Republikës Kosovës gjeti më tepër se 22 shkelje që ishin në kundërshtim krejtësisht me kushtetutën tonë dhe nuk u realizua. Dhe ai problemi më i madh juridik, të thot po flasim si kur t'jemi vëzhgues, dhe jo që po flasim unë e te për shkak të atyre që na shofin, Parlamenti Republikës së Serbis as që e qitin votim këtë marveshën dë njëherë, me qenë se po ta qitin në votim në Parlamentin e Republikës së Serbis, do i binte që Serbia po e pranon qysh në vitin 2015 pavarësinë e Kosovës, sepse sa do që ata e emërtojnë, dhe thot si krajin të tyre, apo e mërtojnë me çfarë do emra të tjerë, për shembull qeverin tonë thonë që është qeveri e përkoshme e unikut, apo qeveri thjesht lloj-lloj epitetëve që i japin, por ata të vërtetën e dinë, sikur që e dimë ne gjithë. Dhe po i bie që nëse nuk është ratifikuar nga Serbia, nuk ka kurfar vlere juridike, dhe këtë Albin Kurti e din shumë mirë, dhe ka këshilltar të mirë, dhe ka këshilltar të zot, që janë edhe amerikanë dhe të tjerë, dhe që thjesht i japin sugjerime që mos tërhiqet nga negociatat, me qenë se është një obligim ndërkombëtar që të tjerë na i lanë faktikisht një patate të nxehtë, themi të zjarrt në duar të Albin Kurtit, por jo që të pranoj gjëra të tilla, sepse do të ishte faktikisht jo vetëm karriera e tij, sepse kjo është mës pak e vlefshme, por do të ishte një dëm i pariparushëm për shtetin e Kosovës dhe paramnonet ndodh diçka e tillë kon Albin Kurtit. Këto nuk mund të shifen as në ëndra. Do thotë ata persona që iknin në Bruxell me laps dhe pa kurfar dosje, ka kaluar koha e tyre. Albin Kurti kur nuk do të bëjë një gjë të tillë dhe këtë besoj që edhe ata që e kërkojnë e dinë që me Albin Kurtin kjo nuk realizohet.